Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin e LunarClips. Unë jam Eda dhe sot do të bëjmë një video mini haul. Do t'ju tregoj produktet që kam blerë së fundmi, të make-up, kozmetik, paka shumë skincare gjithashtu. Po filmoj këtë videon direkt pas videos tjetër që keni parë të publikuar në kanal. Ndrova backgroundin edhe gjithë looku im mendoj që duket shumë i egzageruar, por gjithsesi është diçka fan. Dhe meqense se qërpikët besoj janë gjëja e parë që vije tre kur më shikoni, mendoj që është momenti i mirë për të përmendur janë qërpikët e Regana Beauty, të Reganës e cila ka dhe kanal YouTube, të cilët duhet ta ndjekni patjetër nëse nuk e ndiqni. Ky është stili bright edhe shumë i përshtatshëm edhe nga emri për nuset edhe për eventet. Mendoj që fakti që janë me bisht, sjasin çdo sy, mendoj që e hapin syrin, sado që për mua personalisht mendoj që janë pak heavy, pak të rënda, do doja që të krijonte diçka dhe po ja kërkoj tani edhe nga video që të krijoj diçka pak më të lehtë, por sigurisht me këtë formën. Dhe mendoj që duket shumë bukur, duket sikur jam gati për të shkuar diku. Por në të vërtetë nuk jam, sepse thjesht po filmoj videon dhe pastaj do e heq. Okej, nuk dua që të jetë video shumë e gjatë. Dua të mundohem të bëj disa video të shkurtra për ju, e di që mund të besniseni. Kështu që do filloj me produktet e make-upit, të cilët kam këtu. Kam ribler lapsin e Essence, numër 07, Lost in Love, është një rose perfekte për buzët e mia, është edhe lapsi që kam në pjesën e jashtme të konturit të buzëve. Do t'ju tregoj një swatch. Kjo është ngjyra, është një ngjyrë shumë e bukur, natyrale, nude, për çdo që ka buzët rose, ua rekomandoj pafund. Unë kam patur një si kjo, po më mendoj që më pati humbur, që se gjëja më, kështu që e ribleva. Produkti i dytë i make-upit është ky produkti i dytë është Avon True Color Glaze Wear Lip Gloss, është një lip gloss në formë, është lip gloss në ngjyrë tip champagne, pak salmon, pak portokalli. Dhe do i vendos një swatch këtu. Është një nuancë shumë e lehtë portokallie që mendoj që në ditët kur nuk do të vazhdoj tek buzët, thjesht kalimi i këtij labeli është mjaft i bukur, sigurisht sepse edhe e kam përdorur. Dhe produkti tjetër, të cilin mezi pres ta përdor në ndonjë video, po përpres paletën e Colourpop Blue Moon, të cilën e kam blerë dhe përpres që në video me thënë, është mark Big and Magical Volume Mascara. Dhe nga paketimi roz, nuk duhet të gënjeni. Big and Magical. Në fakt, kjo është ngjyra Electric Blue dhe është një rimel në ngjyrë blu. Që shikoni. Dhe unë mezi po pres të më vi paleta e Colourpop të cilën kam porositur dhe do të bëj një look dhe do të përdor edhe maskarën blu. Këto janë doja të blija në fakt edhe maskarat nga Colourpopi, por pastaj thash të presa shumë kohë, të argjelek, kur mund me siguri nuk do t'i përdora që sa duhet. Dhe pastaj shoh që Avoni kishte gjithashtu një mundësi për t'i blerë aty domethënë, dhe këto janë edhe available për të gjithë Shqipërinë. Kështu që nëse jeni të interesuar i gjeni tek broshurat e Avon. Unë jam një kliente e privilegjuar tek Avoni, kështu quhen ato që shesin Avon, dhe sigurisht, duke qenë se jam gjithë kohës me broshurën në dorë, blej shumë produkte të Avonit, prandaj kam bërë edhe video të review, do t'ju vendos playlistën këtu. Kështu që shumica produkteve janë nga Avoni. Gjithsesi do vazhdoj me produktet e tjera, po kaloj tek manikyrët. Nëse keni vënë re tek kanali im, manikyrët janë të preferuarit e mi si aksesor dhe kam vendosur tani këtu my latest purchase. Është kjo ngjyra Chrome Metal e Rival de Loop, po. Këtë çfarë ngjyra është? Në fakt emri apo numri i ka ikur, por e gjeni tek Rossmani. Është kjo ngjyra. Është kjo ngjyra këtu, e cila është në roz, gold dhe kur i bie drita blu ose drita e bardhë e neonëve, dallohet edhe ngjyra jeshile. Ndërkohë shikoni edhe tek thonjtë e mi që është një multichrome, do i thoja unë, pra sepse për shkak se është edhe roz, edhe verdh, gold, edhe jeshile. Tani, manikyri tjetër i ngjashëm është metal chrome edhe kjo, po. Edhe ky është i ngjashëm, por ky është duochrome. Si që shikoni, ky është një gold dhe lila.
shumë e bukur, shumë e veçantë për gjatë verës. Këtë kam patur edhe tek një video dhe kjo është një blerje. Produkti i tretë është manikyri i tretë, domethënë është një golden rose. Kjo është linja e preferuar e ime e golden rose, edhe pothuajse i kam të gjitha ngjyrat, ose pak i kam blerë të gjitha ngjyrat. Është një ngjyrë nude shumë e bukur. Për përditshmëri, nëse nuk doni diçka flashy, mendoj që është mjaft e bukur. Gjithsesi, për verën, u rekomandoj ngjyra sa më të forta, sa më të çelta të manikyrave. Produkte të tjera për përkujdesjen, kam blerë këtë Avon Care Sun për trupin, kam edhe produktin e fytyrës të cilën e përdora tek videoja e fundit që postova. Kjo është për gjithë trupin, thjesht është pa e përmend, nuk është një gjë shumë entuziazmuese. Produkti tjetër që kam blerë tani së fundmi është Hydrate and Protect Facial Mist nga Avon NutraEffects. E përdora edhe tek videoja. Kjo është një mist me antioksidant, të cilët mund ta vendosni edhe para dhe pa make-up, edhe pas make-upit. Ka një sprucë mjaft të holl, edhe tani për shembull që e kisha fytyrën sikur po më rëndonte, tani që e hodha këtë më duket sikur po më merr ajër fytyra, dhe është një nga produktet që unë e përdor vazhdimisht vit pas viti, edhe pse ky është një version i ri, është një produkt i ri, unë kam përdorur gjëra të tilla të ngjashme të Avonit dhe janë perfekte edhe kur jeni në plazh, kur doni të rifreskoni fytyrën pa patur kontakt me ujin direkt, ose nëse doni të rifreskoni make-upin kudo që t'jeni. Kështu që këtë ua rekomandoj. Vleva edhe një trajtues flokësh, Nourishing Hair Cream i Avon, dhe se më hapur akoma, është ky trajtuesi me vaj organi, të cilën unë e preferoj shumë ta vendos tek majat e flokëve, pasi me diellin tani dhe eksplozimin e madh në diell, djegja e flokëve është e pa evitueshme. Gjithsesi, nëse përdorni një trajtues, sigurisht që e ndihmon. Edhe unë këtë ua rekomandoj shumë nëse nuk keni flokë të yndyrshëm. Nëse keni flokë të yndyrshëm, ka disa variante të tjera. Për flokët kaçurel dhe për flokët shumë të thatë, ua rekomandoj shumë pastaj se sa e aplikoni, për shembull vetëm tek majat, apo aplikoni në gjithë flokun sapo e keni lar, është në zgjedhjen tuaj. Unë thjesht po ua përmend. Një produkt shumë cute, të cilën e vleva dhe doja t'ua tregoja, nuk e di unë mbaroj për gjërat mini në produkte. Është ky Avon NutraEffects Invigorating Cleansing Scrub. Ua kam përmendur këtë scrubin tek videoja që flisja për të gjitha produktet e skincare të Avon, dhe më pëlqen shumë për shkak se ofroheshin produktet e vogla for traveling. Mendova pse jo, e di që dhe nëse udhëtoj çdo gjë do ta marr me vete, por mendova nëse do më duhet, scrubin nuk do ta marr kutinë e madhe, do marr këtë gjën, edhe e bleva, duket shumë cute, se kam hapur fakt jam provuar. Mendoj që do të jetë scrubi që përdor gjithmonë. Tani, the last two products, uroj që ky video të dalë shkurtër. Është ky vaj i Planet Spa Radiant Gold with Gold and Oat Body and Massage Oil. Unë e kam vendosur këtu, është plotësisht i thatë tani. Dhe si që shikoni më jep këtë shkëlqimin, e përdora edhe tek videoja që përmenda disa herë, e tregova se si duke gjatë aplikimit. Është një body oil që duket sikur është e gjitha me perla, me nxiza të pafunta, por kur e aplikon nuk duken, shkrihen shumë mirë me vaj, dhe mendoj që është diçka shumë praktike që mos të duken nxizat kur e aplikoni, pasi nuk e bën dhe aq të praktike për çdo rast. Ndërsa në këtë mënyrë, kur duket vetëm kjo shina, sikur është trupi shumë shkëlqyes from within, mendoj që është shumë e përshtatshme për çfarëdo lloji rasti. Dhe produkti i fundit dhe i preferuari që kam blerë së fundmi është ky parfumi i Avon Eve në nuancën në aromën Truth. Ky paketimi këtu. Ka një aromë çeljeje, like a bloom. Nëse keni parasysh kur merrni trëndafila nga të butë, jo të egër, të shtëpisë, që janë plot petale, duken pak a shumë gjani dhe si peoni, kur merrni aromë atyre trëndafilave, ndryshe nga trëndafilat e rëndomta të zakonisht, kjo është pikërisht ajo aroma.
Më pëlqen aq shumë, është një aromë freski, është një aromë jeshileje, më pëlqen shumë. Ndryshe nga aroma e trëndafilave specifik, që nuk më pëlqen fare dhe nuk e dëgjoj dot, domethënë kam shumë bezdi. Kjo është një aromë, nuk e di, lulesh, aq e pastër, aq e lehtë, sa më pëlqen shumë. Dhe mendoj që kjo ishte gjithë the haul, jep. Kjo ishte edhe lista e produkteve që kam blerë së fundmi. Sigurisht shumicën prej tyre do më shikoni të përdor nëpër video. Dhe do shkoj të heq tani këtë make-upin, mendoj më shërbeu mjaftueshëm për 2 video. Edhe ju lutem mos harroni na bëni follow në Instagram tek LunarClips. Dhe bëni subscribe kanalit, like videos, dhe më ndihmonte shumë, pasi nëse ju i bëni like, videot sugjerohen akoma më shumë në YouTube të përdoruesit e tjerë të YouTube-it. Edhe do shihemi në videon tjetër.